Zbulimi një sasie prej 2.2 kg eksploziv në oborrin e xhamisë Drenasit ka shkaktuar reagime në Kosovë. Autoritetet lokale deklaruan se ky ishte një akt terrorist dhe kërkuan nga organet e drejtësisë të zbardhin ngjarjen. Një komunikat të saj, Bashkësia Islame e Kosovës pasi dënoi aktin, theksoi se gjetja e eksplozivit në kohën e namazit të xhumas, ku prania e besimtarëve në xhami është e madhe, përbën një akt të papranueshëm që çon në akte terroriste dhe synon të fusë panik në një objekt për kraje shpirtërore. Bashkësia kërkon nga autoritetet garantimin e sigurisë në institucionet fetare dhe gjetjen e autorëve. Megjithatë, deri tani policia është treguar e rezervuar, duke sqaruar vetëm se eksplozivi i gjetur nuk kishte fitil ndezës, ndërsa për autoritetet dhe motivet e ngjarjes nuk ka dhënë informacione.